Jemi në një kohë në fakt kur kujdesin e lëkurës duhet jetë i shtuar, aq më tepër kur temperaturat fillojnë rriten, fillon rrezet e diellit janë më të forta edhe duhet jemi më të kujdesshëm, por nuk do të lëm pa anashkaluar dhe trajtuar në këtë bisedë që na ofrohet në këtë moment për sëmundjet e lëkurës apo edhe për kujdesin që duhet të tregojmë ndaj nishanëve, sepse duke ndoshta për ata njerëz cilët nuk i kanë kushtuar asnjë rëndësi, por kanë një rëndësi të veçantë. Për këtë temë kam në studio mjeken Afrodita Stroka. Përshëndetje doktoresha, faleminderit që këtu. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Jemi në këtë fazën që rrezatimet e diellit janë më të drejtë për drejta, fillon koha, ngrohet më shumë. Cili është kujdesi parësor ndaj lëkurës, po themi, në të rësi dhe fytyrës në veçanti? Atere. Për të kaluar më pas tek të tjerat. Okej. Atëherë, rrezet e diellit janë pranishme gjatë gjithë vitit, pavarësisht nëse koha është me re apo nëse koha është e hapur, nëse rrezatimi është, nëse temperaturat janë të larta apo nëse temperaturat janë më të ulta. Kështu që mbrojtja nga dielli duhet jetë gjatë gjithë vitit, duhet jetë prezente. Çfarë kuptojmë me mbrojtjen nga dielli? Me mbrojtjen nga dielli kuptojmë përdorjes së pari, kuptojmë përdorimin e kremit me SPF, kremit mbrojtës. Pra, kremi mbrojtës duhet jetë një rutinë e përditshme. Në momentin që çdo person del nga shtëpia, të paktën 15 deri në 30 minuta më përpara, çdo person duhet aplikoj kremin me SPF. Të paktën duke filluar nga SPF 15. Pra, aplikohet kremi, por kjo nuk do të thotë që ne përmes kremit kemi një mbrojtje absolute. Asnjëherë kremi nuk mund të krijojë një mbrojtje absolute ndaj rrezeve ultraviolet. Kështu që faktorët e tjerë mbrojtës, të cilët duhet shoqërojnë dhe që kanë mbrojtjen më të madhe, janë sigurisht veshja. Veshja është siguron mbrojtjen më të madhe dhe mbrojtjen e cila nuk mund të lëvizi gjatë ditës, nuk mund të hiqet, siç mund të fshihet kremi i cili edhe për shkak të djersitjes apo për shkak edhe të fshirjes së lëkurës apo larjes, pavarësisht që ka thuhet që ka krema me mbrojtje kundra ujit, por asnjëherë kremrat nuk mund të jenë të pa 100% të pa depërtueshëm. Të pa depërtueshëm. Kremrat në momentin që ne e lajmë fytyrën, kremrat kur lahen, atëherë eliminohet edhe mbrojtja që kremi siguron. Kështu që mbrojtja kryesore është mbrojtja përmes veshjeve. Edhe veshjet madje janë të ndara sipas kategorive, veshje me mbrojtje më të lartë dhe veshje me mbrojtje më të ulët. Kështu për shembull, një veshmbathje e lagur siguron një mbrojtje më të ulët krahas rrezeve të diellit, krahasimisht me një veshje të thatë, apo një veshje me ngjyra më të çelta siguron një mbrojtje më të ulët krahasimisht me një veshje me ngjyra më të errta. Ngjyrat më të errta sigurojnë një mbrojtje më të lartë ndaj diellit. Gjithashtu është krijuar perceptimi, ndoshta kjo lind vetvetiu, që ngjyrat e errta e thithin më shumë në rrezatimin diellor. Po për mbrojtjen nga dielli e sigurojnë më të lartë lëkurën, e sigurojnë më të lartë mbrojtjet veshjet me ngjyrë më të errët. E kuptoj. Madje tani po prodhohen edhe veshje apo stafat për mbrojtje maksimale ndaj rrezatimit. Ndaj rrezatimit. Ndërkohë, ndalemi pak tek sëmundjet e lëkurës, ato që janë më të shpeshta rreth nesh edhe ato ku duhet të tregojmë më shumë vëmendje ose vigjilenca duhet jetë më e rritur, më e lartë. Atëherë, duke u bazuar të ekspozimet në diell dhe dëmet që shkakton në rrezatimin diellor, sëmundjet kryesore, rrezatimi diellor përbëhet nga rrezet ultraviolet, të cilat ndahen në UVA dhe UVB. UVA-t siguroj bëjnë që lëkura të krijoj ato njollat e kafe në lëkurë. Bëjnë krimin e rrudhave gjithashtu, pra UVA-ja bën plakjen e lëkurës, depërtimi UVA-s bën plakjen e lëkurës, ndërkohë që UVB-ja bën djegjen e lëkurës dhe djegja e lëkurës shkon me kancerin e lëkurës. Sa herë që ne kemi djegje të lëkurës, që djegje lëkurës konsiderohet çdo skuqje që bën lëkura nga ekspozimet në diell. Sa herë që kemi djegje lëkure, është risk i shtuar për kancer lëkure. Këto fillim sot për shembull mund të vihet re një shtim shumë i madh i numrit të nishaneve tek të rinjt veçanërisht. Si ka mundësi? Për shkak të ekspozimeve të pambrojtura në diell. Ky është faktori kryesor. Sigurisht e nishanet është trashëgimia, janë faktor të ndryshëm, por faktori më i rëndësishëm dhe që sjell pasojë për më vonë është ekspozimet e pambrojtura në diell. Kështu që ekspozimi i pambrojtur rrit riskun për të shtuar nishanet në lëkurë, të cilat me kalimin e kohës mund të kalojnë
në fazat të tjera pastaj duke shkaktuar smundje siç është melanoma që është një nga kancerët më agresive një nga kancerët më agresive të lëkurës. Të lëkurës. Është shpeshër kjo mania, së mos, mëse shumë tje vajzave, por kanë ryshuar me marin e më shumë informacioneve që qëndrimi për një kohë të gjatë në diell, kur jemi me pushime verore, na ndihmon ne të kemi një atë ngjyrën e bukur të lëkurës, ngjyrën çokoladë që kafe të mbëlterët për që i shkon për 7 verës. Si duhet ta mbrojmë lëkurën? Dhe atere, si duhet ta arrim dhe të kjo ngjyra për t'i patur të dyja, pse jo? Atëherë, ngjyra e lëkurës, kur shoqërohet me djegjet lëkurës, kur shoqërohet, përderisa tham që kjo ngjyra merret përmes rrezatimeve. Dhe duke marrë ngjyrën e riskojmë veten në dy pika. E para në dehidrimin e lëkurës dhe në rrudh dhe krimin e rrudhave të lëkurës për shkak të rrezeve UVA që sqarova pak më parë. Dhe së dyti përmes marrjes së rrezeve UVB ne shkojmë drejt kancerit të lëkurës. Pra, ngjyra sot është parë që efektet anësore të plazhit me kalimin e viteve po shtohen aq shumë sa vihet në diskutim nëse janë më të mirë, ne përfitojmë më shumë nga benefitet e plazhit apo marrim më shumë rrisje nga ekspozimet në diell. Ky është diskutimi. Po si duhet bëhet plazhi atëherë? Që edhe të shijosh plazhin, por edhe sigurisht sepse të mbrohemi. Me plazh ne marrim, përfitojmë edhe vitaminën D, që është shumë e rëndësishme. Atëherë plazhi deri në orën 10 mund të qëndrojmë të pambrojtur, mund të qëndrojmë në diell dhe mund të bëjmë lirish plazh, madje deri në orën 9-10 do jetë mira maksimumi. Pas këtij orari deri në orën 4 të paktën ne duhet jemi gjithmonë të mbrojtur në mënyrë që të përfitojmë gjithë benefitet e plazhit. Madje janë diskutimet që ndoshta plazhi shumë vite më përpara kur zonjat franceze shkonin të veshura edhe me ato veshjet e tyre dhe linin fëmijët aty duke luajtur, ndoshta plazhi atyre ishte më përfitues se sa sot që ne shkojmë të zhveshur edhe kështu që mirë është nga ora 10 deri në orën 4 ne duhet jemi të mbrojtur. Të shmanget qëndrimi në diell ose të luemi me kremrat e nevojshme. Duhet të jemi të mbrojtur dhe jo vetëm sepse përderisa kremi nuk arrin të sigurojë mbrojtjen maksimale, ne duhet jemi të mbrojtur përmes veshjeve me mangë të gjata, përmes veshjeve me jaka ose përmes kapeleve, por kapelet në të jetë me rreth me stre, rrumbullak nga të gjitha anët në mënyrë që të mbrojë qafa, të mbrojnë veshët, të mbrojë fytyra. Kështu që dhe syzet, syzet duhet jetë shumë, duhet jetë gjithmonë të pranishme, madje jo vetëm tek të rriturit, por edhe tek fëmijët e vegjël. Syzet duhet jetë gjithmonë të pranishme për të mbrojtur maksimalisht edhe syrin, jo vetëm lëkurën rreth rrotullit të syrit, por për të mbrojtur edhe syrin nga dëmtimet e diellit. Madje fëmijët foshnjat deri në 6 muaj nuk duhet të shohin fare rrezet e diellit. Ato duhet i marrin gjithmonë përmes hijes. Madje hija më e mirë është hija nën pemë. Ajo është hija më e mirë, kurse hihet pastaj në pamundësi për të pasur një hije peme, atëherë mund të kemi një hije nga çadra. Ose në vendet ku duhet pasur parasysh se rrezet e dëmshme të diellit merren jo vetëm në verë, por edhe në dimër. Përmes përmes kthimit të rrezatimit nga bora. Po. Apo në vendet qytetet tona tashmë që zë 1% e shumë të madhe betoni, ajo reflektohet sërish, apo reflektimi që i bën metalet, apo reflektimi që i bën si përfaqja e ujit, kështu që mbrojtja nga dielli duhet jetë kudo. Jo vetëm plazhi, por gjatë gjitha këto ambientet. Nëse flasim për kancerin e lëkurës, si mund të dalloj një pacient që është i prekur nga kanceri i lëkurës? Është, janë kancer agresiv të cilët shfaqen me njëra, po janë në heshtje, dhe vetëm në një moment kur ka arritur, po themi, pika kritike, kuptojnë që vuan nga kjo sëmundje? Atëherë, së pari, do sugjeroja, këdo që në ndjek, që kontroli të dermatologu, pak të njëherë në vit, ose njëherë në 6 muaj, të bëhet regullisht. Kjo është shumë e rëndësishme, sepse për mes këti kontroli, çdo person do jetë informuar për trupin e ti, për lëkurën e ti, që është edhe organi më i madhë. Për mes këtyre kontroleve, gjithmonë do evidentohet në kohë dhe do parandalohet në kohë kanceri lëkurës. Kanceri lëkurës është një gjë e dukshme, kur
ajo agravon sigurisht dhe tek ne qarkullojnë edhe shumë legjenda urbane siç mos e prek, mos e ngacmo e kështu me radhë. Në qoftë se kanceri lëkurës apo ato nishanet që përmes disa karakteristikave të tyre fillojnë ndryshimet, atëherë duhet shkuar sa më parë. Frika për ndryshime apo për prekjen e këtyre nishaneve dhe qëndrimi në shtëpi e agravon sëmundjen. Prandaj thuhet pastaj që në kohën që vajti, kur shkoi, bëri ndërhyrjen, bëri operacionin, vdiq pas operacionit e gjëra të tilla, sepse njerëzit e lënderin atë fazë sa menaxhimi pastaj është i pamundur më. Kështu që nëse kapet që në kohë, sa më herët kapet, aq më i suksesshëm dhe aq më mirë shkojnë këto sëmundje. Sot në 2018 në Amerikë rezulton të 1.3 milion njerëz të prekur nga melanoma malinje dhe 4.3 milion të prekur nga kanceri pa ngjyrë i lëkurës, sepse kanceri pa ngjyrë, ku përfshihet karcinoma skuamës celulare dhe karcinoma bazës celulare, përbën numrin më të madh të rasteve të kancerit të lëkurës. Dhe pas këtyre është melanoma, e cila është shumë agresive. Mund të dalë në çdo pjesë të trupit, sepse lëkura është organi më i madh i trupit që mbulon gjithë po themi çdo pjesë të trupit. Prandaj njerëzit edhe mund të mos e vënë re, njerëzit mund të kenë diçka në kokë ose në pozicione që nuk arrin që ta kontrollojnë veten. Prandaj është i domosdoshëm kontrolli të paktën një herë në vit te dermatologu. Po ndryshimi i nishanëve, ku duhet filloj shqetësimi, nëse zmadhohen, nëse ndryshon ngjyra, nëse fillon dhemb? Çfarë duhet si duhet ta kuptojmë? Janë disa pika të cilat alarmojnë për ndryshimet e nishaneve. Së pari është, në qoftë se një nishan fillon asimetria e nishanit, pra duke u rritur nishani, sepse sigurisht nishanet mund të rriten edhe mund të jenë jo problematik me natyrë benigne. Por në momentin që fillon një asimetri në nishane, atëherë kjo është një shenjë alarmi. Në momentin që kufijtë e nishanit nuk bëhen të rregullt, atëherë kjo është një shenjë alarmi. Pra është ajo e famshme ABCD. Si nuk bëhen të rregullt? Nuk janë kufi të rregullt, kufi të harmoni që ka një harmoni në kufi, ato janë kufi të rregullt. E kuptoj. Në momentin që fillon ndryshimi i ngjyrës, pra nishani nuk ruan më atë ngjyrën e mëparshme, po merr 2-3 ngjyra, merr një ngjyrë gri, një ngjyrë të kuqe, një ngjyrë kafe të errët ose në të zezë, atëherë kjo është një shenjë alarmi. Të gjitha këto, megjithatë, është mjeku dermatolog ai që e përcakton se çfarë është e rrezikshme dhe jo. Kështu që të paktën një herë në vit, nëse kjo do bëhet një herë në vit, këto janë ndryshime që ndodhin shumë ngadalë. Sigurisht ka dhe ndryshime, ka dhe nishane që degenerojnë për një kohë shumë të shkurtër, ose fillimi një plage në lëkurë, fillimi një plage e cila kalon 4 javësh, sigurisht duhet të na alarmojnë që të shkojmë të bëjmë një kontroll patjetër. Nëse brenda 4 javësh këto plagë nuk mbyllen përmes përdorimit të kremrave të ndryshme, atëherë është një shenjë alarmi sigurisht. Kështu që sa më herët të kapen këto, aq më pak të riskuar jemi për kërcënimin e jetës që sjell melanoma veçanërisht. Në momentin që kapen herët këto nishane, ka pa diskutim që ka trajtim pa që nevoja për të shkuar deri në ndërhyrje kirurgjikale apo mund të trajtohen vetëm nëpërmjet kremrave medikamenteve? Apo gjendet zgjidhja për ta hequr fare dhe nuk rrezikon më jetën? Atëherë, edhe kjo është në varësi. Ne kemi vite në fakt që punojmë në trajtimin e nishaneve dhe të kancerit të lëkurës. Dhe metoda jonë është një metodë specifike, pasi trajtimin që ne bëjmë për kancerin e lëkurës e bëjmë një trajtim është një trajtim alternativ që bëhet mbi sipërfaqen e plagës, është një trajtim lokal që bëhet mbi plagë apo mbi nishan, nishani eliminohet aty dhe pacienti shërohet nga kjo problematik. Por trajtimet pastaj variojnë në varësi të stadit të paraqitjes. Ka trajtime të ndryshme pastaj që mund të bëhet në fazat e para, që mund të bëhen trajtime me kremra të ndryshëm, pastaj trajtimi standard është ai kirurgjikal e fazat me radhë sipas stadit të paraqitjes së llojit të kancerit të lëkurës. Kush janë më të prekur nga kanceri i lëkurit, gjinia femërore apo gjinia maskullore, më së shumti? Apo nuk ka një statistikë të përcaktuar?
Përgjithsisht, zonat që janë më të prekura janë zonat e fytyrës. Për shkak të zona fytyra është zona më e prekur nga kanceri i lëkurës për shkak të ekspozimit. Ekspozimi më i madh është në fytyrë ndaj rrezeve të diellit. Kështu që domosdoshmërisht fytyra është ajo që ka përqindjen më të lartë, më të madhe të kancerit të lëkurës. Pastaj edhe prandaj këtu dua të theksoj shumë e rëndësishme qasja apo kujdesi që prindrit të regojnë për fëmijët, sepse dëmtimet e fëmijëris dhe të rinis së hershme, janë ato që përcaktojnë historikun e më vonshëm të jetës. Ajo është faza më e rëndësishme, prandaj fëmijët e vegjël për shumë deri në 6 muaj nuk duhet të kenë ekspozim fare. Madje deri në 6 muaj as me kremra dielli nuk mund të lyhen. Po. Mirë është që ato të mbahen të mbrojtur me veshmbathje apo të qëndrojnë poshtë hijeve. Kështu që kjo është mosha përcaktuese për historinë e jetës së mëvonshme. Duhet të shqetësohemi kur kemi shtim të numrit të nishanave në shpinë, shumica e njerëzve kanë ose ndoshta ato pikat kafe janë shqetësuese apo është një gjë që është normale dhe nëse ruhen me kujdes nuk shkaktojnë probleme? Atëherë, ato pika të kafe shkaktohen për shkak të djegjeve që pason lëkura, ndaj rrezeve ultraviolet. Kështu që ato pika të kafe tregojnë që këtu nuk është një lëkurë e shëndetshme, këtu është një lëkurë që ka filluar djegja. Nishanet që shtohen dhe për një numër kur kemi një person me mbi 50 nishane, atëherë merret në vlerësim dhe nëse nishanet të caktuar kanë filluar të ndryshojnë, atëherë merret në numri nishaneve është një kriter i cili do të përcaktoj edhe menaxhimin e pacientit dhe të nishaneve të caktuar tek pacienti. E keni fjalën 50 vetëm në pjesën e shpinës apo në të rrësinë të gjithë trupin? Në gjithë trupin. Pse nëse janë më shumë se 50, ka diçka që nuk shkon? Jo se nuk shkon, por në qoftë se tek një person kemi një numër më të pakt se 50 dhe kemi nishane të caktuara që rriten me kalimin e kohës, atëherë këto mund mbahen në kontroll. Në qoftë se në një person tjetër kemi një numër mbi 50 dhe kemi nishane që rritet, këto kanë sugjerohet që është më mirë që të hiqen, nëse këto nishane rriten mbi 5 cm, mbi 5 mm, më fal. Atëherë rekomandimet janë që këto nishane të hiqen. Kështu që gjithmonë numri i nishaneve, numri i shtuar i nishaneve në trupin e njerëzit përcakton edhe vendimin që do marrë mjekun për trajtimin e nishaneve të caktuara. Por sigurisht kjo është në disfavor, sa më i madh numri i nishaneve është në disfavor. Nuk e duhet të tregoj që duhet jemi të vëmendshëm dhe të kujdesshëm. Dhe sidomos të rinjt tani, moshat e reja, numri i nishaneve është shumë i shtuar. Është normale? Ndërkohë që sigurisht nuk është normale. Ndërkohë që tek mosha e tretë tani vihen në re kryesisht kanceret pa ngjyrë të lëkurës, por pavarësisht dëmtimeve që ka bërë lëkura, fytyra kryesisht për kancer të lëkurës, po të shikojmë trupin e kanë shumë të pastër. Ja, kuptoj. Kanë shumë pak nishane, ndërkohë që tek të rinjt sot do të kundërta. Të rinjt kanë një numër shumë të shtuar nishanesh. Dhe kjo përbën një kamban alarmi për të ardhmen. Doktoresha, faleminderit që ishit në studio, faleminderit për këshillat e përcjella dhe shpresoj që të gjithë të tregojnë të kujdesshëm për këto pika të rëndësishme që na përcollat. Faleminderit juve.